Πάρασε το φιλόιμο βίντεο, το γιουφτό για το αμπονό σε το κανάλι των Θόνιο Προγέτων και το κλικόνι σε προζήλες που το μάρνιο αυτή με τα βίντεο με τον άμα το ρέα. Φαλή μην τέρετ. Για αρσύετ κρυεσόρε προς τα βέζοτ, δούε τη κονσομόνι βέτεμ να μëngjes. Βέζοτ κονσιδερόν σε βάζες το μëngjesi ανεμπαν botës. Por një herë një kohë nuk ka qenë kështu. Në fakt, mëngjesi nuk konceptohet do të pa vezë të zjera, të skuqura, ose si do qofshin ato. Aroma e vezës mund tjetë e padurueshme për disa persona, ndër të tjerët, përçon imazhin e një mëngjesi të hershëm e të bollshëm me familjen. Veza është e përcaktuar të konsumohet në mëngjes. Një traditë kjo e trashëguar nga breza në brez, për arsye të panjohura deri më tani. Por pse hahet veza në mëngjes? Njerëzimi e ka konsumuar shpesh vezën, sidomos në epoka të ndryshme. Në rastin e pulës kjo e fundit, nisi të bëhet pjesë e çdo shtëpie në vitet 7500 para erës sonë. E njëjta gjë nuk mund të thuhet edhe për vaktin e mëngjesit. Romakët dhe lashtë nisin ditën duke ngrënë bukë, djath, udhinj, sallat, vezë, fruta të thata dhe mishra të ftohta. Idealja e të ngrënit vezë në mëngjes u rishfaq në Europë në vitet 1620 nga mjeku Tobias, i cili sugjeronte se ngrënia e vezëve në mëngjes ishte një ide e mirë për organizmin. Një teori tjetër shpjegoi se duke qenë se pulat i bëjnë vezët në të gdhirë, fermerët nuk kishin zgjidhje tjetër veç se të janin ato në mëngjes. Me kalimin e viteve, europianët e shtynë darkën në orët e vona, gjë që lindi nevoja për një vakt tjetër më të hershëm. Kësisoj mëngjesi u kthye në një vakt të pakundërshtueshëm në fillimin e viteve 1800 dhe veza u bë protagoniste kryesore, sidomos për klasën e punëtorëve, të cilët kishin nevojë për energji, protein dhe yndyrë. Të tjera, në klasën punëtore veza ishte një nga alternativat më të lira të proteinës që ofronte mishi, që për shumë ishte i papërballueshëm. Ne e njohim mirë rëndësinë e mëngjesit, gjithashtu humbja e peshës dhe mbajtja nën kontroll e kalorive. Ajo që ndoshta nuk dini është që mëngjesi mund të bëhet shumë i rëndësishëm duke konsumuar vezë. Kjo lloj mënyre na lejon të kontrollojmë të ngrënin dhe të jemi të ngopur për më shumë kohë. Në këtë mënyrë reduktohet ndjeshëm numri i kalorive që mund të merrni në drek ose gjatë ditës. Dhe nëse jeni në dietë, një ushqim i bollshëm është ajo që duhet për të mbajtur peshën dhe për të siguruar një linje për të pasur zili. Shumë në vendet të botës është e zakonshme të konsumohen vezët në mëngjes. Si pas një studimi, proteinat që përmbajnë vezët do të ishin më të mira se sa produktet e tjera për të mbajtur nën kontrol urinë. Mendoni që një vezë përmban 6.5 gram protein, 13% e nevojës ditore për një të rritur. Vezët gjithashtu veprojnë si doza hormone specifike të zorve që mund të ndryshojnë kuptimin e urisë. Ata që kishin konsumuar vezë në mëngjes, në vend të drithrave, kishin humbur më shumë në peshë. Duke ngrënë vezë shpesh, mund të mbanin në kontroll kalorit, me që e dimë që një vezë përmban rreth 78 kalori. Gjithashtu ato janë të pasur me vitaminë D. Shpesh në përdieta vitamina D nuk ka dhe asë një arsye pse të lua një rol të rëndësishëm. Sigurisht që vezët duhet të konsumojnë në mënyrë naturale dhe pa shtimin e gjalpit. Ideale është më mirë që t'i bëni ato të zjera dhe më pas t'i konsumoni, pa i shtuar në këtë mënyrë yndyrnat e tepërta. Ato mund të shoqërohen edhe me një fetë buke dhe me lëng portokalli. Këto përbërës janë perfekt për një mëngjes të shëndetshëm dhe të ekuilibruar. Veza është padyshim përbërësi kryesor i një mëngjesi të shëndetshëm. Një nga mënyrat më të zakonshme të konsumimit të vezës është sigurisht përgatitja e saj në formën e zjerë. Por cilat janë vlerat e vezës së zjerë dhe çfarë ndodh organizmit kur e konsumoni ato? Në këtë video do të njohim përfitimet shëndetësore të vezës së zjerë dhe ndikimin e saj në organizëm. Vezët përmbajnë 210 mg kolesteroli. Zjera konsiderohet mënyra më e sigurt për gatim, sepse yndyrnat që përdoren në skuqje rrisin kolesterolin në organizëm. Ekspertët thonë se vezët janë të mira për shëndetin dhe një i rritur mund të ajë një vezë në ditë pa u shqetësuar shumë për kolesterolin. Sipas të dhënave, ngrënia e vezës në mëngjes si pjesë e një regjimi të kujdesshëm shëndetësor mund t'ju ndihmojë të humbisni në peshë. Vezët e zjera nxisin krijimin e yndyrnave të mira, të cilat ndihmojnë në ruajtjen e nivelit kolesterolit në gjak, ndërsa ulin rrezikun e problemeve me sëmundjet e zemrës.
Këto yndyrna të shëndetshme për shëndetin e zemrës ndikojnë gjithashtu në rregullimin e nivelit të insulinës në gjak. E përrjedhoi, nivelin e sheqerit në gjak mund ta ulin. Veza e zjerë natyralisht përmbajnë një nivel të lartë të proteinave. Organizmi ka nevojë për proteina për forcimin e muskujve. Por mbi të gjitha proteinat ndihmojnë gjithë organet e trupit dhe mundësojnë një strukturë të posaçme mbrojtëse për muret e qelizave. Një nga vitaminat kryesore të vezës është vitamina A. Kjo vitamin është thelbësore në ndihmën që ofron retinës së syrit për thithjen e dritës. Mbron membranën dhe ulë riskun e përpjekjes nga dobësimi i shikimit ose verbëria. Vezët e zjera janë të pasur me vitaminë D, vitaminë e cila është e rëndësishme për kockat dhe për dhëmbët gjithashtu. Vitamina D u mundëson kockave për thithjen e kalciumit dhe rregullon nivelin e kalciumit në gjak. Ky proces garanton që skeleti i trupit të marrë sasinë e duhur të kalciumit për të qenë më i fortë. Veza e zjerë mund të kombinohet me sallata dhe spinaq, patate pule dhe peshk si një element i domosdoshëm një ushqyerje së shëndetshme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Disa fëmijë janë të çmendur pas vezëve, pavarësisht se si janë përgatitur ato. Të zjera, të fërguara, të zjera pa lëvozhje të tjera. Por prindrit shpesh pyesin se sa mund t'jetë i tepërt konsumimi i dietave të shëndetshme për fëmijë. Neurologët rekomandojnë që fëmijët midis moshës 1-3 vjeç duhet të konsumojnë 1-2 vezë në javë, ndërsa ata më pak më të mëdhenj, midis moshës 4-6 vjeç, këshillohet që ta në 2 vezë. Sasia e caktuar gjithashtu vlen edhe për vezët në ushqime të përmendura si brumra dhe ëmbëlsirat. Bën përjashtime të vogla për aq kohë sa nuk teprohet në raport me sasinë e rekomanduar javore. Nëse fëmijët gjatë festave të Pashkës hanë më shumë vezë, prindrit nuk duhet të shqetësohen, sepse kjo nuk do të të ndikojë më njëherë në gjendjen e tyre shëndetësore. Vezët e pagatuara janë të tejmbushur me protein, ashtu dhe me yndyrna të mira. Ideja e pirjes së një veze mund të mos u pëlqejë shumë njerëzve, por vezët konsiderohen si një prej ushqimeve më të plotfuqishme, sidomos kundër plakjes. Përfitimet e pirjes së vezës së pagatuar janë të larmishme. Sidoqoftë, qëndron te gjetja e vezëve organike, pra të prodhuara nga pula që janë ushqyer në fusha, në ferma natyrale. E vërteta është se gjatë gatimit, vezët humbasin disa ushqyes të nevojshëm për trupin. Veza ofron një spektër të gjerë të balancimit të përfitimeve, siç janë proteinat, yndyrnat dhe ushqyesit. Por cilat janë përfitimet e pirjes së vezës të pagatuar? Vezët përçojnë shumë energji për organizmin tuaj. Ajo tretet lehtë, fal enzimave natyrale që gjenden në të bardhën e saj. Nga të dhënat, pirja e vezëve forcon sistemin imunitar, dhe kjo është shumë e rëndësishme për të qëndruar të mbrojtur nga sëmundjet. Shumica e njerëzve në ditët e sotme ka në pamjaftueshmëri të proteinave dhe yndyrnave cilësore. Vezët e pagatuara janë të tejmbushura si me proteina dhe ashtu me yndyrna të mira. Pirja 2 ose 3 veze organike në ditë do të pakëson të ndjeshmëri ndaj gjasave të shfaqje të sëmundjeve të rrezikshme. Vezët organike përmbajnë edhe niacin, riboflavin, biotin, vitamina A dhe E, magnez, kalium, fosfor, mangan, hekur, jod, bakër, zinc dhe sulfur. Të verdhat e vezës janë ndër të paktat ushqime që përmbajnë sasi të madhe të vitaminës D, që për disa ekspertë është rëndësishme edhe më shumë se vitamina C. Cilat janë përfitimet potenciale që vijnë nga pirja e vezës, sidomos të pagatuar? Ju do të përmirësoni funksionin e trurit. Vezët përmirësojnë ekuilibrat hormonal. Ato përshpejtojnë metabolizmin, ndjekin yndyrnat, forcojnë muskujt, rigjallërojnë organizmin, përmirësojnë qarkullimin e gjakut, përmirësojnë funksionin e mushkërive, forcojnë flokët dhe thojnë, zbusin njollat e lëkurës. Por sa duhen konsumuar? Sistemi imunitar duhet të reagojë më njëherë ndaj vezës. Do të ndiheni më energjik dhe më të fortë. Mund të provoni edhe një vezë çdo ditë për një javë dhe më pas të rrisni dozën duke konsumuar 2 vezë. Vezët mund t'i përzgjeni edhe me qumësht. E rëndësishme është që të konsumoni vezë, sidomos vezë të zjera ose të pira ashtu siç janë,
në mënyrë që të përfitoni sa më shumë nga vlerat e tyre. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.